Gjetë kontroleve në komunikacion nga ana e policisë në periudhë prej datës 9 deri më 15 të këtij muaj, gjithsesi janë zbuluar 227 tej kalime të shpejtësisë lejuar maksimale edhe atë në Tetov 167 dhe Gostivar 60. Numri më i madh i këtyre shkeljeve, 170, janë regjistruar jashtë vendbanimeve, kurse 57 shkelje janë kryer në vendbanime. Numri më i madh i tej kalimeve të shpejtësisë jashtë vendbanimeve ka qenë me mbi 50 deri 70 km metra në orë, kursa ato në për vendbanime prej 10 deri 30 km në orë. Mbi shpejtësinë e lejuar, shkeljet e konstatuara në këtë periudhë janë rrumbullaksuar me 190 flet pagesa të detyrueshme për kundërvajtje, 23 flet pagesa për kundërvajtje dhe 14 vërejtje me shkrim. Në periudhën për të cilën bëhet fjalë, janë konstatuar edhe 20 lloje të ndryshme shkelje në trafik, të cilët janë sankcionuar në mënyrë adekuate. Në ndërkohë, sektori për punë të brendshme në Tetov për një kohë të gjatë intenzivisht është duke realizuar aktivitete preventivo-kontrolluese për rend më të madh lidhur me parkimet në qytetin e Tetovës dhe Gostivarit. Në Tetov, shërbimi i karotrecit ka ngritur gjithsej 17 vetura, të cilët kanë qenë në mënyrë jo të rregullt të parkuara, kurse pronarët e 18 veturave tjera kanë marrë vërejtje me shkrim, për shkak se kanë patur të parkuara gabim veturat e tyre. Kurse në Gostivar, 4 vetura kanë qenë të ngritura nga shërbimi i karotrecit. Edhe gjatë këtij muaji, veturat e sankcionuara për gabim parkim kanë të bëjnë me parkimin në zona të udhëkryqeve, hapësira të gjelbëruara, në trotuare ose në hapësira tjera publike të trafikut, të cilat kanë penguar lëvizjen normale dhe të sigurt të pjesëmarrësve në trafik, por vlen të përmendet dhe parkimi paralel në korsinë e dytë, që shkakton pengesa të mëdha me qarkullimin e rishëm, kryesisht automjeteve më të rënda, si mjetet ngarkuese dhe autobusët, thot zëdhënësi i policisë të Tetovës Fatmir Rexhepi. Si pas policisë, teksi i veçantë i këtyre aktiviteteve është përqendruar në rrugët dhe trotuaret në afërsi të shkollave fillore dhe të mesme që gravitojnë në pjesët qendrore të qyteteve. Gjithashtu gjatë ditës së djeshme janë zbuluar edhe 14 vozitës të cilët kanë drejtuar automjetin para se të kalojnë provimin për patent shoferi.